Plagët i kanë ende të freskëta. E bashkë me to edhe kujtimet e fundit me më të dashurit e tyre, të cilët nuk kanë parë që më shumë se 2 dekada. Dhimbjet janë edhe më të mëdha kur ende nuk dihet fati i tyre e kur çmalljen nga kujtimet nuk kanë se ku ta bëjnë. Derisa vendosin lule para memorialit kushtuar personave të pagjetur, familjarët e tyre kërkojnë edhe njëherë zbardhjen e fatit të mbi 1600 personave. Shpresat kësa here ata po imbajnë të gërmimet të cilat pritet të bëhen në Serbi. Kryetari i Komisionit Qeveritar për Personat të Pagjetur, Andin Hoti, tha se gjatë këtyre ditëve do të fillojnë gërmimet në një lokacion të dyshuar për vareza masive në shtetin Serb. Me këtë rast, a i deklaroi se kërkes urgjente Kosovës mbesin imazhet satelitore për mes së cilave do të arrihej më lehtë zbardhja e fatit të personave të zhdukur. Me presione kemi provu që 20 vite më shumë dhe presione nuk kam mjaftu se dhe si rjedhoj ne ende i kemi edhe 1617 persona zhdukur, tu e përshi edhe babin tam, edhe djallin e Bacis Bajram. Pra ndaj kursimi është ajo që ne kemi kërku në Bruxelles, e përmendit edhe Bruxellin Bacis Bajram, kemi kam qenë vetë personalisht diku 4 herë në bisedime me Zotin Lajçak. Ndërsa drejtuesi i qendrës zburimore për personat të zhdukur Bajram Qerkini, i cili përfaqëson familjet e të pagjeturve, tha se çështja e të pagjeturve është politizuar dhe se nuk përshënohet asnjë përparim. Qerkini deklaroi se kërkesa e familjarëve është që Kosova të kërkojë nga ndërkombëtarët presion mbi Serbin në mënyrë që kjo e fundit të tregojë lokacionet e varrezave masive. Unë e di se kjo çështje nuk do të kryhet shpejt. Unë e di se na kena probleme dhe plog pashërushme plot që 23 vjet. Unë e di se soheri kemi drejtu kësoj ndërtese, këtyne njerëzve të cilët duhet në animojnë, por jo veç këtyne, por ju kemi drejtu edhe ndërkomtarve. Ende përshkujnë punt të thëmë, të zhagituna si shumë në anfjallë populorëshe, apo mos kujdesi i tyne sa duhet. Të mërkurën shënohet dita të pagjeturve nga lufta e fundit në Kosovë.